ka rëndësi shumë të madhe se edhe emisionet televizive të cilat janë realizuar pak kanë ngërthyer detaje, elemente të historisë. Shembull, nuk ju kam pyetur asnjëherë, si vendoset ju bashkangjiteni ushtrisë shqiptare të Kosovës? Zoti Gjini, kur ishte ky momenti, edhe si kishte qenë kjo periudhë për juve? Kështu, në fund 97-ës, e deri në fillim të prillit 98-ës, unë kom qenë në Norvegji. Një farë akademie, një kurs ma të gjatë, një farë akademie humanistike. Dhe sa kom qenë atje unë, ka ndodhë Prekazi edhe Glogjani. Edhe jëmë këthy. Kanë që këto momente që ju kanë prekur, ju kanë sa kom qenë atje, kom pasi farndjeni që kretë Kosova po më këqyrë mu. Të ndajtën atje. Isha ma i ri, okej. Dhe kur jom këthy, nuk kom pas ide tjetër vetë qysh me u kyq. Para se me shku, unë kom qenë edhe kryetari Partisë Nacionale Demokratike Shqiptare, të ndeshes atjerë në Gjakov, edhe strukturat veç në kyq me njëherë. Në më thonë, shumë prej djemve matë mirë që e kanë dhonë jetën për liri, kanë qenë të angazhumë. Si unë i thash, angazhimin jetë politike para luftës ka qenë me gjithë rrugën për mu qliru, të gjitha partit, jo veç të ndesheja. Në më thonë, Yll Morina ka qenë në ndeshe, Përmet Vula ka qenë në ndeshe, Elton Zherka ka qenë në ndeshe, e shumë tjerë. Më thonë, kanë qenë antarë një partije... Djemë të Gjakovës, djemë të kanë qenë antarë një partije që jëmë konë të vëllheq unë atere, unë e kom pas atë shkputje, isha shku me kry një farë kursi ma të gjatë, edhe jëmë këthy, kur jëmë këthy veç kanë qenë të kyqë në gjithë, edhe normal që jëmë kyqë edhe unë, nuk kom pas qa me bo tjetër. Shumë shpejt, diku në verë të 98-ës, më thonë diku mas një 2 muje masi që jëmë këthy, kom ra në kontakt me kryetarin Haradina, i kem nu me komandantin atë. Komandantin atë. I kem nu kontaktet, unë e kom pas rolet ndryshme, kom pas një telefon satelitor që konë gogja i fshet, një pistolet, 2 bombadores, do më thonë, deri diku në shkurt të 99-ës, atëherë veç kom qenë edhe në fronte. Po detyrat e mia fillimisht kanë qenë informim, rekrutim, furnizim, kom lëviz këtë kohën në për territori, jo veç në duka gjenë. A kujtoni këtë periudhë shpesh, zoti Gjini? Apo ka kaluar goxha shumë kohë? Ka kalu shumë kohë, pa tjetër që ka momente që nuk largohen prej mendjes kurrë, që janë ma intenzive, në thonë momente shumë intenzive. Ka ndonjë moment që doni me nda me një të asaj periudhë? Nuk e di, mu i me nda shumë momente, po ndoshta ma mirë është, që po e ndoj veç një. Në ditën kur është vra Shkelzeni Haradinaj, e kemi marrë vesh, na kanë informu, na kemi qenë diku tjetër, nuk kemi qenë me Ramushin. Brigada 137 ka qenë pjesë këtë tjetër, edhe Brigada 137 ishtë ndonë 2 pjesë,